sot Luzim Basha e ka përjashtuar nga Partia Demokratike, Sali Berisha. Nuk e ka përjashtuar thjesht nga grupi parlamentar, sepse Sali Berisha është antari atij grupi parlamentar, sepse është antari Partisë Demokratike. Dhe Luzim Basha ka hyrë në fushatën elektorale dhe ka marrë votat e demokratëve me Sali Berisha në listën e kandidatëve për deputet. Pra, praktikisht, përveç faktit që ka përjashtuar Sali Berisha nga Partia Demokratike, pa respektuar asnjë gërm dhe asnjë nen të statutit Partisë Demokratike, në dhunim total të procedurave dhe institucioneve ndihmase të Partisë Demokratike, ai praktikisht ka dhunuar edhe procesin zgjedhor, ka dhunuar dhe ka mohuar votat që votuesit e 25 prillit i kanë dhënë listës së Partisë Demokratike, ku Sali Berisha ka pasur rolin e tij. Pak, shumë, 5%, 20%, 30%, kjo ka pak rëndësi. Pra, sot, Luzim Basha, jo vetëm e ka grisur statutin e Partisë Demokratike, jo vetëm e ka përdhosur të gjithë institucionet vendimarse të Partisë Demokratike. Dakor, Luzim Basha mendon që Sali Berisha nuk do të jetë pjesë e grupit parlamentar. Është drejta e tij të ketë një mendim personal. Po cili forum mlodh? Cili forum e mori këtë vendim? Mbi çbaz, mbi çfakte, mbi çfarë provash e bëri përjashtimin zyrtar nga Partia Demokratike, jo thjesht të një prej themeluzve, jo thjesht të udhëheqësit të Partisë Demokratike prej vitesh, po të një antari të Partisë Demokratike. Pra, sot është dhunimi më i madh që mund të jenë bërë Partisë Demokratike dhe institucioneve të saj vendimarse, nga ai i cili ishte përgjegjës i kryesor për të mbrojtur edhe me sakrifica personale institucionet, statutin dhe legitimitetin e Partisë Demokratike. Luzim Basha sot duhet jap dorëheqje për shkak të këtyre shkeljeve të rënda që ka bërë. Luzim Basha nuk është më legjitim në kryet Partisë Demokratike, sepse ja ta mbaroj. Nuk është legjitim, se duhet të argumentoj edhe unë këtë që them. Jo, se po i kërkoni dorëheqjen, që duhet fjalë që ta jap. Unë po them ndimin tim. Luzim Basha duhet japi dorëheqjen, sepse së pari ka grisur në mënyrë publike statutin e Partisë Demokratike, ka përdhosur institucionet vendimarse të Partisë Demokratike, po e lëmë një anën personale të Zotit Berisha, po flas